Heshtja dhe ndëtuar të Askuja në dy libret e promovuar nga autori italian Gianni Palagonia në Shkodër, promovimi i librave organizuar në ambientet e Fakultetit Drejtësisë së Universitetit të Shkodrës, teksa autori është një ish polic që është marrë me çështjet e mafias. Palagonia tregon se kanë ngjashmëri me Italisë dhe Shqipërisë për sa i përket kriminalitetit, por shton se po bëhet një punë e mirë nga policia për parandalimin e krimit në vendin tonë. Quindi sono ambientati in parte in Sicilia. Librat që ka shkruar Giuseppe janë librat që i përkasin jetës së tij reale, ai ka punuar si polic në Sicili dhe atje është marrë me çështjet e mafias. Në librin e parë, Heshtja, tregohet jeta e dy fëmijëve të vegjël, njëri që janë shoklase, njëri prej të cilëve bëhet mafioz dhe tjetri bëhet polic. Ndërsa në librin e dytë tregohet përsëri jeta e tij si polic, por tashmë në veri të Italisë, atje ku ai punon me gjetjen e brigadave të reja të kuqe, edhe atje tregohet jeta dhe sakrificat e jetës së tij si polic. Me sa kam parë edhe nga jeta që bëj këtu, nga televizionet që shoh, nga ata pak njerëz me cilët bisedoj dhe që më përkthejnë, kam parë që edhe këtu ka goxha kriminalitet dhe kemi ngjashmëri me dy vendeve, por shoh që edhe po bëhet një punë mirë në nga policia për sa i përket hetimit dhe parandalimit të kriminalitetit. Dhe besoj që do bëhet shumë për të mos arritur deri aty sa të njerëzit domethënë ta shikojnë zgjidhje mafien edhe krimin. Në këtë takim erdhin pjesë pedagogë dhe studentë e Fakultetit të Drejtësisë në Shkodër.